Ndërkohë që vëmendja e institucioneve është përqendruar te rikthimi i furnizimit të popullatës me ujë të pijshëm i konfirmuar për pasditën e kësaj të marte, mbetet ende pa përgjigje pyetja thelbësore: kush mban përgjegjësi për situatën e krijuar? Defekti që la pa ujë qindra familje u justifikua fillimisht me një rrëshqitje dheu, po deri më tani nuk ka asnjë sqarim të plotë dhe zyrtar mbi shkaqet reale, as mbi masat parandaluese për të mos u përsëritur. Më shqetësues është fakti se pavarësisht pasojave të rënda për komunitetin, nuk ka asnjë denoncim në prokurori dhe asnjë nismë nga vetë organi akuzës për të nisur hetimet. Nga ana tjetër, prefektja e Vlorës, zonja Allushi, e pyetur mbi situatën, konfirmon domosdoshmërinë e një analize të thelluar për shkaqet dhe pasojat e këtij defekti, por analiza pa përgjegjësi konkrete rrezikon të mbetet thjesht një deklaratë formale. Ju sot keni kërkuar edhe llogarinë e institucionit përkatëse lidhur me defektin. Është thënë që sot do të vi pjesa për t'i dhënë zgjidhje. Do të keni analizë nga ana e institucionit të prefekturës për shkaqet edhe për të ndarë dhe përgjegjësi. Si dhe pse erdhi? Patjetër që po, në mbledhje mora informacionin që rreth orës së drekës, orëve të drekës do të vijë edhe pajisja. Patjetër që gjëja më e rëndësishme në këto momente është që të vendoset në funksion dhe të gjithë ne të kemi ujë të pijshëm në rubinetat në shtëpitë tona. Kjo është faza e parë. Momenti i dytë është pikërisht kërkesa e llogarisë. Ua kam bërë të ditur në mbledhje drejtuesve të institucionit të ujësjellësit që sapo të kalojë kjo fazë, ne do të fillojmë të kërkojmë informacion të detajuar lidhur me faktin që pse ndodhi, cilat ishin arsyet që çuan në këtë lloj situate të rënduar për shkak të këtij defekti teknik, arsyet e kohës së gjatë që mori dhe me radhë duke marrë të gjitha informacionet shtruese që të dim çfarë ka ndodhur dhe t'ua bëjmë të ditur dhe qytetarëve të Vlorës që çfarë ka ndodhur në këto momente. Por gjëja e parë dhe më e rëndësishme është që qyteti i Vlorës të furnizohet me ujë të pijshëm. Garantimi i ujit të pijshëm është shërbim jetik dhe dështimi në këtë drejtim nuk mund të kalojë pa transparencë dhe llogaridhënie. Normalizimi i situatës është vetëm hapi i parë. Zbardhja e shkaqeve dhe vendosja e përgjegjësive është detyrim institucional ndaj qytetarëve.